Tërmeti fundëntori 2019, i cili u pasua nga situata krijuar nga COVID-19, qënë dy goditje të një pasnjëshme për biznesin në Durrës. Kreu i drejtorisë së taksave dhe tarifave vendore për Bashkisë së Durrësit, Luan Dajko, tregon se vitin e kaluar subjektet tregtare nuk kanë paguar taksa, duke bërë që autoriteti vendor të përballet me një borxh të konsiderueshëm. Megjithëse një numër i lartë i bizneseve janë debitorë prej 2 vitesh, jemi munduar të mos i penalizojmë, shpjegon ai. Ne vjet s'kan paguar taksa fare në Bashkinë së Durrësit. Ne kemi një borxh që është për bashkinës goxha e vështirë dhe goxha probleme e kemi në raportet të marim. Në debitor për 2 vitesh për shkak që objektive. Dhe më thëmë, nuk është se është një biznes që nuk ka ushtruar aktivitet për shkak të tërmetit e gara, për shkak të ndërimit të sipërfaqeve ku ushtruar aktivitet, të banesave, të njësive të shërbimit, etj. Të cilat e vetëm që kanë humbur investimet që kanë bërë në ato vende dhe kërkon goxha shpenzime të tjera për të rikthyer prapë në aktivitetin që kanë, që nuk është gjelja, domethënë në biznesin, veçanërisht biznesi i vogël, që e ndjen shumë më tepër këtë punë. Dhe duke qenë sepse pandemia, kufizimi i kohës, i të gjitha dhe aktiviteteve që ka pas gjithë Shqipëria, domethënë këto kohë, ja ka pamundësuar, domethënë, si e para nga tërmeti që është që paguam goxha domethënë si qytet, si bashki, si dhe pjesa e pandemisë, kanë qenë shumë problematike për qytetin e Durrësit, për cilët orientimi jon orientimi human, qytetar, i bashkisë, i duke i parë si partner dhe biznes e gjitha, ka qenë i tillë që për të mos i penalizuar dhe për të mos i ndëshkuar, sepse arsyeja është e tillë. Në kushte të tilla, kur pjesa më jetike ka qenë pjesa e banesës, pjesa e jetesës, pjesa e njerëzve që kanë ngel jashtë për banim, për gjitha, dhe është kushtuar edhe qeveria, edhe bashkia, edhe gjithë, për të realizuar pjesën e parë, që është më së domosdoshme, pjesa e strehimit e tjera, kjo është parë. Pak e çfazuar, si më thënë, ndaj këtyre gjënave, po që bashkia ka shumë problematikë, sepse është bashkia që ka taksat më të ulët dhe tarifat. Është një politikë e ndjekur për, nga që kam dhe vite që jam aty, e ndjekur në shumë vite për të ndjekur politikën e zgjerimit të bazës, për të luftuar informalitetin, jo për të ndeshkuar bizneset për të rritur taksat dhe tarifat. Dhe ne kemi rritur të njëjtën politikë për kaq vitesh. Ka qenë interes biznesit, po dhe në interesin tonë, sepse nga dëshmëria për t'i paguar në kushtet, kur ka dhe këto probleme, gjitha ka qenë shumë e madhe në një qytet që është, themi realisht, është qytet i këndshëm dhe i mirë në raport me taksat e tarifat. Fatkeqësia e tërmetit nuk presupozon për t'i ndarë në zonën se ku goditën, sepse Durrësi u godit keq në këtë punë. Dhe biznesi vogël e ndjen pjesën e tërmetit, pjesën e shkatërimit, pjesën e investimeve dhe pjesën edhe të ristrukturimeve dhe të reformatimit të aktivitetit tyre në kushtet e ekonomisë, por dhe raportet që ndërtojnë në marrëdhënie me, sepse pjesa e pasurisë ku ushtron aktivitet është pjesa që zë pjesën më të madhe të rreth 40%, dhe duke u nisë nga kjo punë ke një kontratë, ke noter, ke pjesë që i detyrohesh ligjërisht, ke pjesë që nuk të shërben më për këtë punë, që prish raportet me ligjin, me të gjitha, që merr një aktivitet tjetër, që paguan edhe këtu ku merr aktivitet tjetër, ka qenë shumë e vështirë për bizneset kjo punë. Jemi munduar të mos i penalizojmë në 2 vite borxh dhe realizimi i tarifave ka qenë goxha i dobët në raport me Bashkinë e Durrësit, gjë e cila nuk ka sjell shtim masash nga ana jonë. Jemi munduar të kërkojmë komod për t'i parë partner, për t'i ndihmuar bizneset, për t'i ndihmuar afër, dhe këto 2 vite kanë qenë shumë vështirë edhe për bashkinë. Në investime, sepse ndodhin dy fatkeqësi dhe ti gjendesh afër me rindërtime, me shtëpia, me gjitha, qoftë nga buxheti i shtetit që na kanë jetë afër gjithë këto vite, del një detyrë për Bashkinë e Durrësit që ne të luftojmë me të rrisim masat, por nuk do ta bëjmë kur të rrisim nivelin e taksave dhe tarifave, por do mundohemi që të kthehemi në normalitet, në punë, që të realizojnë të ardhurat ata, duke ky vit shpresojmë shumë, domethënë, që të ardhurat nga turizmi janë shumë të mëdha, edhe këtë pjesë është 1/3, sepse 1/3 e bizneset rreth 3800 në ca janë që ushtrojnë aktivitet nga gjuhë lartë deri te Shkëmbika Vajës. Dhe do ta mendoj me atë punë që të kthehemi në normalitet edhe bashkinë të ardhurat realizon edhe të ndjenë subjektet domën komod në punën e tyre, sepse nëse nuk do të jenë bizneset ndjenë komod në të ardhurat të realizojnë, do jetë një pjesë do na mungojë edhe neve dhe nuk zgjidhet kjo punë me ligje. Zgjidhet me një ekonomi dhe me një nivel që shpresojnë të ardhmen duke ardhur për të realizuar dhe gjëra më të mira domën. Unë shpresoj shumë në normalitet në punë, në aktivitet dhe në të ardhurat. Ndërkohë ai ka paralajmëruar çdo operator turistik që do të marrë në përdorim një sipërfaqe plazhi për ta shfrytzuar gjatë këtij sezoni veror, që nëse nuk paguan detyrimet për vitin 2021, nuk do t'i jepet kjo e drejtë. Askush nuk do marrë plazhe, do shfrytëzojë dhe do bëj pa paguar të paktën vitin 2021 me të ardhurën.
Kreu i drejtorisë së taksave dhe tarifave vendore, Luan Dajko, i ka dhënë përgjigje dhe shqetësimit të tregtarëve ambulant, të cilët kanë protestuar së fundmi pasi nuk lejohen të kryejnë aktivitet gjatë këtij sezoni turistik. Nuk ka më tregtar ambulant, sqaron ai. Ko nuk kam më tregtar ambulant. Me vendimin e Ministrisë së Financave, ambulantët nuk ekzistojnë më. Nuk ekziston nacioni ambulant. Ata janë persona fizike ushon aktivitet. Ka dy lloje ambulantësh, që nëse do ta quaj këtë të dytën në thojë ambulant, që ushtrojnë aktivitet në hapësirat publike që e bashkia dhe nuk kanë lidhje me këtë. Këta paguajnë taksa me të gjitha, po që nuk janë ambulant në hapësirat publike. Ka dhe persona fizike që kanë qenë ambulant, cilët ushtrojnë aktivitete në 30 minutë nga bashkia, që janë persona fizike që shlyejnë gjithë detyrimet, që paguajnë sigurinë shoqërore, paguajnë të gjitha, që nesër në mbylljet e aktiviteteve të tyre janë njësoj si gjithë bizneset e tjera në raport me të ardhmen që realizojnë, detyrimet që paguajnë, cilët i kanë selektuar. Kuptohet, më pak, shumë më pak në raport me bizneset e tjera. Dhe që do të nështrojnë një linjë që është nga Ministria e Financave. Është Ministria e Financave që vendos me status se nuk ka më subjektet tjela. Të gjithë janë të barabartë për pare detyrimeve, por detyrimet që paguajnë kanë raport me qa aktiviteti ushtrojnë, sa fitojnë, qa paguajnë dhe që shteti, Ministria e Financave edhe pushteti vendor dhe drejtori e rënëre të demore ka menduar si të tjilë që të mos i penalizojë, po që në një koncept siç ka qenë dikur që unë ata që quhen vetëpunësuar që realizojnë të ardhur për sigurinë të ardhur për familjet e gjitha dhe që nuk penalizohen në raport me bizneset që sigurojnë të ardhur më të larta. Vetëm nëse licencohen mund të vijojnë të ushtrojnë aktivitetin e tyre tregtar, shpreh drejtuesi Dajko, duke shtuar se kanë edhe kushte të lehtësuara në raport me subjektet e tjera që sigurojnë të ardhur më të larta. Pra nëse licencohen vazhdojnë aktivitetin. Pa diskutim thamos. Të gjithë vazhdojnë edhe janë, domethënë kanë kushte lehtësuara në mënyrën se si tatohen, taksohen dhe kontrollohen nga ana e bashkisë.